Përfaqësues të pushtetit lokal por edhe të politikës në Shkodër kanë uruar besimtarët musliman për festën e Fitr Bayramit. Prefektja e qarkut Shkodër Malinda Angoni përmes një postimi në rrjetin social Facebook uron besimtarët musliman gëzuar Fitr Bayramin për të gjithë besimtarët musliman me urimin e përzemët për sa më shumë paqe, begati, solidaritet dhe mirësinë familjet tuaja. Të mos harrojmë mesazhin e kësaj feste të shenjtë se sakrifica, durimi dhe dëmshuria njerëzore, sinqeriteti dhe devotshmëria janë ndër veprat më të pëlqyeshme të Zotit. Edhe kryetari i bashkisë Shkodër Benet Beci është bashkuar urimeve për festën e Fitr Bayramit. Të përulur dhe mirënjohës, qofshi me shëndet dhe gëzim në familjet tuaja. Gëzuar Fitr Bayramin, shkruan Beci. Kryetari i Partisë Demokratike Dega Shkodër Gjevdet Amuli shkruan në fund të muajit të madhërushëm të Ramazanit, të gjithë ne pendohemi dhe mërzitemi si nuk bëm më shumë dhe njëkohësisht ndihemi më mirë me shpresën që duat agjërimi dhe sakrificat këtij muaji të jetë pranuar dhe zemrat janë pastruar. Së bashku me Mirsadin urojmë të gjithëve gëzuar dhe për shumë vjet Fitr Bayramin. Agjërim e lutjet pranuara për të gjithë ju që këtë periudhë ja dedikuat këtij muaji të madhërisëm. Qoftë Shkodra jonë e bekuar dhe e rrethuar nga mirësia dhe simboli që të gjitha këto festa përcjellin. Fitr Bayramin e ka uruar edhe deputeti i PD-s Greta Bardeli. Në këtë natë të madhe uroi gjithë besimtarëve musliman gëzuar Bayramin. Festa që simbolizon sakrificën për Zotin është në fakt mesazh për sakrificën e përditshme drejt rrugës së paqes, harmonisë dhe mirësisë. Zoti është dashuria e vërtet, dashuria që mbush zemrat dhe fal begati në familjet tona, shkruan Bardeli.